me që e undarjet këtu së bashku dhe me Zotin Salihu sa i përket dhe çështjes së cënimit të sovranitetit, përveç deklaratës që ka patur nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte, një tjetër reagim që po ashtu ndjek të njëjtën linjë të retorikës së Zotit Rutte sa i përket që duhet të ketë një lloj marrëdhënie më të mirë apo një lloj avancimi të marrëveshjeve sa i përket dialogut Kosovë-Serbi. Ambasadori gjerman në Kosovë po ashtu ka thënë që çështja ka mbetur pezull. Ka dhënë një deklaratë për ta cituar në mënyrë korrekte dhe pastaj t'ju marr një koment juve. Ai me datë 18 tetor pasi mori pjesë në diskutimin në Prishtinë lidhur me procesin e Berlinit ka thënë që pritshmëritë tona janë që palët e interesuara duan televizin të flasin me njëra tjetrën dhe kanë vullnet politik për të arritur progres. Sepse për momentin nuk ka shumë përparim në dialog. E di që thotë që ka zgjedhje, por ne gjithmonë kemi zgjedhje diku. Për qytetarët e rajonit dhe veçanërisht të Kosovës dhe Serbisë, është e rëndësishme që të ketë lëvizje dhe ne të ecim përpara. Çfarë mund të bëhet në një situatë konkrete? Çfarë lëvizje mendoni ju zoti Salihu që është duke kërkuar Europa në çështjen e dialogut Kosovë-Serbi? Çfarë duhet bëj Kosova e kam fjalën, po flas për palën tuaj. Sa i përket dialogut, nuk mund të ketë dialog mirëfillt me një president si që është Vučići dhe një dialog apo një marveshe finale duke njohur kush është ai dhe që ka bërë në kaluarën dhe që po bënë tani dhe si që e politiken. Ambasadori Gjerman është mirë që të koncentrohet në ato që i kam premtuar Kosovës, në ato garancitë tyre, që ta i heqin atë lloj embargo që ka pas vendosur, për që i kështu embargo unë ndaj mallrave sërbe, dhe më pas Kosova e heqi dorë nga ajo, dhe më pas, si me thënë, u qetësua gjithçka situata, dhe tash dalin me këto deklarata, nuk po arrin dialog. Nuk mund të arrish dialog me Serbin kur të kërkon teritor, të kërkon këthimin e policëve, kërkon këthimin e para 2021-ës, situatës në veri. Nuk mund kërkoshti autonomi substanciale për 10 komunat sërbe dhe të thuash nuk po ka hecë dialoge dhe bëja të heshtë. Bëja do t'i bëjt qartë Sërbis në rrasët donë, edhe ka interes të arrije dialogut, duhet t'i kërkoj që mos pretendoj asë njëherë që të ketë edhe njëherë dorën bi verion, dorën bri institucionet, ta përdor listën sërbe kur ti teket ta destabilizoj Kosovën, të vendosë barikadat, të kërsnoj qytetarët e Republikës, të kërsnoj media tjepur dhe lista sërbe të sulmohen gazetarët dhe asë gjë dhe asë kush mos mirët më të heshtë BE-a, kur është përmendur nga Bashkimi Evropian për urdhrin që kanë dhënë lista sërbe me usulmu me 16 qëshor vitit kaluar gazetarit në Leposavić. Kur është diskutuar nëse cilat masë e marrur, pra, për elemat, nuk janë sulmuar policia, se kur sulmuar policia është një lloj sigurie, paknatësie, po qka kanë gazetarit aty, kur sulmuar edhe BE-a është. Pra, kjo BE që sot kërkon Kosova të lëshoj pe në gjdo aspekt, në çdo situatë, në çdo për të arritur një marrëveshje, unë besoj nga prizmi qytetarit edhe nga një njohës që e përcjelli vazhdimisht politikën, nuk besoj që mund të ketë ndonjë marrëveshje ose do të ketë ndonjë finale të marrëveshjes duke ditur në një BE, duke parë një BE të tillë, e cila vetëm një shtet i bën presion, ja e shkopin, ndërsa shteti tjetër ja e karrotën dhe i thotë provoj njërë karotën, pastaj dikur kur të lodhen, mund të apëtori edhe Shkopin. Pra, me kësi qasje të BE-s, karshi Sërbis pozitive, karshi Kosovës, për që i ashtu të blokuar, të dënuar, të sankcionuar. Ka qenë disi më kritike, do më thënë edhe kur ka marrë zoti Kurti masa her pas here, gjithmonë ka patur një reagim si nga ambasadat, si nga faktori për ndërkombëtarë që duhet të jeni të pa anshëm, pra nuk duhet të mani njëre nanë, mësak e kanë cilësuar se një veprim të një anshëm, një veprim i cili prish stabiliteti në rajon. Shumë është veprim i Bashkimit Evropian, është puro i anshëm dhe pozitiv dhe i mirë për vetëm për Serbinë. Në anën tjetër për Kosovën është me dorë të hekurt edhe është duke i bërë presion vazhdimisht. Qka kërkojnë ma shumë nga Kosova se që ka
e lëshuar për në çdo aspekt. Kene në AKI, kene në policinë, në instancat sigurisë, gjithka kene komunitetit sërb, kene ndari teritoriali në atë aspektin, janë 10 komunat sërbe, po pretendohet asociacioni, çka dëshirojnë ma shumë, nuk besoj që durojnë edhe qytetarët e Kosovës me ekstra kushte ndaj Sërbisë që të ketë qasje. Që të ketë dialog, thoni jo. Po, shirë një anën tjetër, në rrasë se Shqipëria, ose dy qeverit tona, të Kosovës e Shqipërisë, bëjnë do një marveshë dhe Shqipëria futet teritorin e Kosovës, alarmohet të gjithë bota, këthirët shilë i sigurimit, Kosova po do në me u bashku me Shqipërinë, Kosova, me Shqipëria po bënë këtë, në rrasë, dërsa në anën tjetër, Kosovës e kërkojnë, në që pe që Sërbia të ketë një dorë mbi Kosovën dhe kur t'i teket,